Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memlik Krasniqi ka thënë se pavarësisht mandatit të fuqishëm që qytetarët i kanë dhënë Albin Kurtit për të qeverisur vendin, sot situata në ekonomi, shëndetësi, arsim dhe fushat e tjera është më keq se para 3-4 vjetësh. Krasniqi ka thënë për ekonomia online se veprimet e qeverisë në veri janë populiste dhe elektorat, duke theksuar faktin se pas gjithasaj zhurme që shaktoi qeveria për hapjen e urës së hibrit, tani eksponentët qeveritar deklarohen se janë duke pritur lejen e forit dhe kujtit për hapjen e saj. Krasniqi ka thënë se Kurti ka pasur kontroll të plot mbi kuvendin, qeverinë dhe presidencën, por këto fuqi sipas tij në këtë mandat qeverisës kanë rezultuar në një stagnim ekonomik dhe një degradim të shërbimeve publike. Është e dhimbshme realisht që një mandat kaq të fuqishëm që qytetarët ja kanë dhënë Kurtit për të qeverisur vendin dhe për të zbatuar ato premtime që i ka thënë për të transformuar shtetin ton, ai nuk ka arritur që ta shfrytëzojë, sepse fatkeqësisht sot pothuajse në të gjitha fushat ne jemi më keq se sa kemi qenë para 3-4 vitesh. Mundësit për të realizuar premtimet e tij në kuptimin legal dhe institucional të fjalës Kurti ka pasur të plota, meqense ka pasur jo vetëm një shumicë absolute në kuvendin e Kosovës, por ka pasur dhe një pushtet absolut kontrollues dhe në qeveri. Kuvend dhe presidencë, me veprimet e tij ai ka arritur që t'i okupojë dhe t'i nënshtrojë edhe shumë instanca të pushteteve të pavarura, agresioneve në mënyrë të veçantë. Fatkeqësisht krejt ato që i ka premtuar ka mbetur pa realizuar, duke filluar nga fakti që sot kemi një ekonomi të stagnuar, kemi një shëndetësi të degraduar, një arsim shumë më keq se sa ka qenë të kaluarën, kemi mungesë të projekteve infrastrukturore, ka thënë ai. Krasniqi po ashtu ka përmendur dhe premtimet e papërmbushura për ndërtimin e çerdheve dhe banesave me çmime të përballueshme për qytetarët, duke theksuar se çmimet e pasurive të patundshme janë rritur ndjeshëm.